për të bllokuar këto tregje, për të ndaluar që ky aktivitet skandalos të vazhdoj si kërcënimi i përditshëm për jetën dhe shëndetin e qytetarëve, nuk i duhet ndonjë mbështetje tjetër përveç mbështetjes që do ta gjeni në zemrën dhe në mendjen tuaj. Ju duhet vendosmëri për të përballur me këtë informalitet ekstrem që është një turp për Shqipërinë, është një turp për të gjitha territoret dhe komunitetet ku zhvillohet kjo lloj vrimtarie alucinante. Nga data 1 dhjetor, të gjitha kafshët që shkojnë në treg të jenë shoqëruar me certifikatën veterinare të lëvizjes së tyre ose përndryshe të sekuestrohen. Për këtë do të keni mbështetjen e plotë të policisë shtetit dhe të strukturave përkatëse të shtetit, duke filluar nga strukturat përkatëse të Ministrisë Policisë. Patjetër që më pas, për vitin 2017, do të matrikulohen të gjitha kafshët që mbashtohen, por dhe ato që theren për prodhim mishi, dhe për pasoi nuk do të ketë më shans që në tregjet lëvizin kafsh të pa matrikuluara.